Në kuadrë të një vjetorit të hapjës e librarisë të ulqinit, në bashkëfoni me gjimnazin e ulqinit dhe bashkim, si dhe me partner mediatik, televizionin të UTA, një aktivitet të rinë të vetë me librarit të qytetit tonë po filon. Bëhet fjal për këndin e ledzimit, ku për shdo muaj nga libraria ulqinit do të përgjithet një nëzënës nga shkolla mesme dhe do i dhorot një libe për të ledzuar, që pastaj të ashtjelojmë këtë libe në ambjente të librarisë ku analizët dhe përshtypjet e këti libri të i paracitën shikuasit në përmjet televizionit të uta. Bledar, me rrasën një vjetorit të hapjes e librarisë ulqinit, keni marrë një iniciativë të redhë dhe të për tërheqëse. A mund nga të regoni diqka ma të për lidhje me këtë aktivitet? Po, në harku e një vjetorit, ne kemi pas guqa punë, por që ne jemi të motivuar që të vazhdojmë edhe më shumë. Normalisht që Ky projekt është projekt tamam që i takon librarisë, është këndi i leximit në bashkëpunim me gjimnazin, ne kemi marrë një iniciativë që të rin ti ja sa më shumë me librin dhe leximin, e cila në këtë kohë është në devastim të sipër. Normalisht ky do jetë një projekt që do bëhet i pandalshëm, do nuk do ketë një kohë caktuar, do bëhet një herë në muaj dhe do i dhurohet një libër, një nga nxënësit që ne do përzihemi apo që kanë dëshirë edhe vetëm anë pjesën e këtij projekti që ta lexojnë dhe më pasaj do bëhet shtjellimi këtu tek libraria jonë edhe kemi edhe në bashkëpunim me televizionin të Uta që të japim pak hapësirë, por megjithatë u ndihmojmë edhe në shtjellim po edhe në artikulim të rive që në këtë kohë ku virtualiteti ka marrë domethënë hall, mungon shumë. Ëm um, tregoni, a do tjet, uh, posa të jetë posaçërisht i fokusuar tek të rinit të gjimnazit apo e keni planifikuar që të armën të kemi mundësi që qytetar të qytetarë thjesht të thjeshtë të marrin pjesë në këto aktivitete. Fillimisht është projektuar që të jetë për nxënësit e gjimnazit, meqenëse si ato janë ato hapat që do marrin më tutje për studime, por nuk do themi që mund mos jetë edhe për qytetarë të thjeshtë apo të cilët kanë dëshirë ta dhe ta shtjellojnë. Ne do jemi të hapur edhe për ide të tjera. Sante do ke mundësi edhe që të tojmë analizojmë apo të shojmë se se qka i kalon për shtypje edhe një për të shkollës të mesmet në gjimnazit, a mund në të se për çka bëhë që jale? Po, ne si fillim kemi përzjedhur mendimin, mendim të suca, a i ka pas më shumë dëshirë, i kemi thënë, je i mirësardhë që të zjedhësh një liber, a i ka zjedhur libe në George Orwell, 1984, edhe mendoj që zgjedhja ti ka qenë shumë e gjetur, edhe për më shumë un nuk do them rreth atij libri edhe pse mund të mund ta di, por t'ia më shumë mendimin që ta ta, ta shtjelloj atë. Për as siç na tregoi edhe bledari në lidhje me aktivitetin, sonte pranë me ty është edhe një nxënës i gjimnazit, i cili me mua këtu pran është Mendim Cuca, të cilin së bashku do e analizojmë apo do e shtjellojmë librin të cilin e ke lexuar. Mendim, Po. Të rëgohës parit, që ka të rjekë ma te të libri? Saj për këtë asaj pikpamjes të parë, më të themi që ajo që ka të më shumë nga këtë libri ishte vetë titulli. Pra titulli i kësaj vepre, shkryuar nga George Orwell, është 1984. Pra është thjesht më në themi një vetë, edhe ishte shkryuar edhe në kopertinë si që shihni me numrat më dhejnë. Pra, më njëherë sa kam pa, kam, kam menduar që farë ka ndohën këtë vetë cile ishte arsye që autori pikërisht e ka zgjedhur këtë vet për ta analizuar apo për të treguar një ngjarje për të. Kjo ishte ajo hera par, pa libën, e parë më themi që e kam parë librin, çka më ka tërheq më shumë. Pastaj kur e kam parë, kur e kam parë që edhe George Orwell ishte autori, sigurisht pastaj kjo ishte edhe një shtysë edhe më e madhe për ta marr, për ta lexuar dhe për ta analizuar. Mendim që më interesan është se çka pikërisht qëllon ky libër. Ky libër shtjellon për një temë që ishte shumë e përhapur nga shekulli i kaluar. Flet për diktaturën, gjë që ngjarje merr vend edhe merr bëh zhvillohet në Angli dhe autorët ndryshët i ta quajnë diktaturën e quën edhe totalitarizëm. Pra flasim për një kohë ku sigurisht njerëzit ishin të vëzhguar kudo që ishin, në shtëpi, në rrugë, madje edhe në dhomë të e, fjetjes, në banjo, ku do të themin ishin të vëzhguar. Mund të themi që vetë ky libër dhe kjo temë që ka shëlluar, më ka bërë të kuptoj se sa sa e rënë ishte diktatura atko dhe sa shumë të themi me të vërtet kanë hequr njerëzit. Këtë pra libri shtjelohet dhe zhvillohet për rëth një personajë, që quaj Winston Smith. A ishte një njeri që sigurisht që gjitho kusht tjetër e mbështetet diktaturën dhe partin në atë ko, gjithashtu një, një fakt shumë interesant është se diktatorin në atë ko, pra vetë autori ja kanë vend titullin Vëlaj i Math sigurisht këtë gjë jemi jemi edhe mjaft familiarizuar me këtë gjë për vetë faktin se e, e dim për të e, e, sot me siç janë Big Brother e tjerë ku secili secila lëvizje shkohet në atë formë e zhvilluar edhe diktatura dhe na bën të kuptojm se sa sa rënd, më themi, ishte ajo për këtë njerësit. E kuptohet më themi ky personazh Winston Smith megjithse ishte një përkras i kësaj partie duhet të koptom gjithashtu si a i gjithmon e dinte se si ndodhë dhe qka por pyetja që ai ja bënte vetes ishte pse ndodh kjo gjë. Pikërisht kjo, kjo kureshti që kishte, mund të themi që atë ka dhe e ka çuar edhe në probleme të shumta, pra pikërisht nga ky sistem totalitar. Ëh. Mm -hmm. uh, Cili ishte personajë ju i preferuar të Kiliber? E se përket personajëve të Kiliber, e, ka pas më themi shumë, por personajë jem i preferuar ishte personajë i kryesor. Jo vetëm për faktin që ishte personajë i kryesor dhe që tema shqeloj rrëth ti, po më pelqen të më themi vetit dhe virtytet e ti. Njëjtën kohë mund të themi ishte pjesë e një partie dhe një sistemi totalitar që ishte zhvilluar jo vetëm në Angli, por edhe në përvende të tjera të Evropës. Njëjtën kohë ai dinte më themi se çfarë donte në Ishte kurështar, donte dinte pse diçka ndodh kështu pse për shembull pikërisht duhet të bëjmë ashtu siç thot partia e jo të shprehë unë mendimin tim. Kjo ishte pra dha arsye sepse jam e kam e, e kam dashur shumë këtë këtë personazh. Mhm. Mm A ke mundur të bësh lidhje me dis librit dhe jetës tante të përdiqme? E, si që dim, të anin pra ne jetom, në jetëm, në shekullën ku jetëm, në demokraci. Kemi lirin e mendimit, kemi le, le, lirin e veprimit, dhe shdo gjithë sigurisht e bëjmë ashtu si që duham ne. Por, duhet e dim që nga shekullë i kaluar edhe vendi jon, pra që ka qenë pjesë e ishtë Jugoslavis, po sigurisht edhe nga ana e Shqipris, ato pra kanë qenë njësoj në një sistem totalitar apo diktature. Koptohet, në gjithmonë kujtojmë ato histori që në tregon gjyshrit tanë, apo të moqmit, për vetë më themi faktet edhe për vetë problemet që ato më themi kanë hequr njësoj si personajën në këtë liber. Kuptohet e, autori e përdore dhe imaginatën e vetë, ku sigurisht disa probleme ndoshta i smëdhon edhe më tepër, por duhet të kuptojm pra që edhe në të kaluarën, më themi, me anë të këtyre historive që kam dëgjuar, mund të se ta bëj lidhjen me dis librit dhe me dis jetës tonë aktuale personalisht për ty, cila është pjesë më interesant e libri? E, libri mund të themi ishte e, komplet të krej shumë interesant. është një libri i gjatë dhe të them të drejtën kur kam filluar me lexu e dyshoja nëse do të arrija ndoshta të përfundoja sepse mendoja që do të bëhej monoton. Por vetëm themi tema është qelluar rreth këtij personazhi, më ka bërë më themi që disi ta dua këtë libër dhe të arrij më themi ta lexoj deri në fund. Tema apo pjesa më, më themi më interesante ku unë themi, më, so shumë librin, ishte, më themi e kam pëlqyer më së shumti librin ishte vetëm themi momenti kur vetë Zoti Winston Smith, pra personazhi kryesor, hyn në burg. Aty pra kuptoj më themi atë mizorin e vërtetë të diktaturës flasim për tortura njerëzore, jo ashtu më themi siç shohim në fër filme, por shumë më të rënda, saqë njerëzit e rrinin pa pa ngrën, rrinin pa pirë, ato pra e kishin vetëm një dritë në dhomë, Nuk dinin ai shtërsir jashtë, nuk dinin ai është ai drita apo ka diell jashtë, por gjithashtu më themi edhe edhe tortura të tjera sigurisht që kanë bërë edhe tek shëndeti njerëzit, por ajo çka ishte më e rënda ishte tortura psikologjike. Tu më themi e kanë pa atë e kanë parë atë problemin e madh që sjell diktatura, më themi tek një njerëz dhe vet faktin se e, ato pushtetarët këto tortura i shihnin më themi si pastrime njerëzore. Pra ato mendonin që mban të torturave ty do të të bënin përsëri njerëj. Dhe që kjo ishte më themi ajo ajo kulmi i i kësaj vepre dhe sigurisht ne bën të kuptojmë se sa mirë jetojmë sot dhe sa më rënë më themi edhe më keq është jetuar në kohën e kaluar. A do i sugjeroje këtë libër të tjerëve edhe përse? këtë libër doja sugjeroj të tjerëve, edhe mbash moshatarëve të mi, por edhe të tjerëve sepse është mirë të dimbe të kaluarën. Është mirë më themi të dimbe rrënjët se nga ku ne kemi ardhur. Duke mësuar më, më themi pikë tyre, ne na bën të kuptojmë që jemi të kënaqur, madh po themi çka kemi sot, të mos ankohem siç e kemi ndoshta dha zakon të bëjmë, sepse e dim pra që nga kohët e kaluara ndoshta prindrit tanë, por gjithashtu gjyshërit edhe më tej kanë kaluar sigurisht kohë shumë të vështira. Dhe mendoj që Orwelli në këtë libër, ai më thënë e ka e ka bërë të qartë këtë gjë që përmes një personazhi ai më thënë të tregoj mizuritë e një sistemi totalitar, jo vetëm të një shteti, po në atë edhe botror. Mbas uh, që e lexova ndikimi pa kjo te Si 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 reflektoj kjo ti nga nga ana juaj tash, çfarë mendimi ke tash në përgjithësi, domethënë për për botën që të rrethon. Ëm pasi që e kam lexuar më themi këtë libër, duke marrë parasysh siç e thash më parë flet më tha pra mbi të kaluarën, ka pasur dhe kemi më themi mjaft rëndësishëm mbi mua. Siç thash më parë, e kemi kuptuar më themi se sa vështirë ka një jetuar më themi njerëzit nga koha e kaluar dhe e kemi kuptuar mizoritë e diktaturës. Tu flasim në këtë libër janë treguar mizori që ndoshta nuk i shohim as në për dokumentare, nuk i shohim ndoshta as në për libra historik, sepse janë disi disa elemente që vetë mizoria ndoshta po turpi për të treguar nuk i lejon për shembull dikujt që të flas për ato gjëra. Por Orwelli është edhe ku uni sigurisht edhe nga vetë eksperjenca personale, e ka bërë më në, themi, në mënyrë brilian briljante përmes një personazhi pra duke treguar e kret mizorit e një diktature e, të ashpër ose të një pushteti le të themi friksues që është zhvilluar në njerëz. Mendim ishte kënaqësi që patëm mundësi të bashkohet që në pika të shkurtë të analizojmë sadopak librin dhe shpresoj që edhe në tarmen shëkustit ton, ne do kemi edhe dzansë tjerë të cilë do vjejmë këtu dhe do i shtjelojmë edhe libra tjerë të cilë të i kanë përzellur. Falem deret edhe për josh, nështë jeshtë ime.